Learta del në kafe me nënën dhe vjehrrën, ja si I përshkruan ato. Është një ndër personazhet më të njohura dhe më të përfolura të showbizit. Bëhet fjalë për nusen e djalit të shyhrit e Behlulit, Learta Jakupin. Learta është shumë aktive në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Ajo së fundmi ka publikuar një fotografi ku tregon që ka dalë në kafe me nënën e saj dritën dhe vjehrrën shyhrit e Behlulin. Në disponim në kafën e mëngjesit, Learta I përshkruan me dy zemra, e shyhritja dhe drita, në këtë imazh shfaqen dy zonjat e vërteta. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.